Anisat, përshëndes. Përshëndetje. Kanë nisur zyrtarisht homazhet në nder të Ismail Kadare. Si do tjetë organizuar kjo ditë e sot? Me ndërsa kemi pare dhe zonjën Elena Kadare të shoqëruar nga kryebashkiaku Veliaj, teksa kanë hyrë në ambientet e brëndshme të teatrit kombëtar të baletit, operës dhe baletit. Së pari kanë qenë vajzat Ismail Kadarez, Besa dhe Gresa Kadarez, të cilat kanë bërritur këtu bashkë me Art Mortin. Art Mortin ku ndodhet trupi i babait të tyre Ismail Kadarez, i cili i vendosur në skenën e teatrit të operës dhe baletit, ndërsa ne mediat jemi pozicionuar këtu jashtë sepse ndryshe nga të gjithë homazhet të cilat ne kemi bashkë shoqëruar dhe të personaliteteve të tjera, kësaj radhe është organizuar ndryshe. Në hollin e teatrit të operës dhe baletit kemi të ekspozuar librat, veprat e Ismail Kadarez, po ashtu edhe çmimet dhe objektet e tij me vlerë, ndërsa mendohet të paktën është bërë qartë që në orën 11:30 do të ndodhi edhe ceremonia shtetërore e lamtëmirjes për Ismail Kadaren, ku mendohet që do të ketë edhe fjalë, të cilat do të sigurisht do të flasin personalitete të rëndësishme që e kanë bashkëshoqëruar gjeniun ton të letrave. Në orën 12:30 do të jetë edhe nisja e kortezhit, por në banesën e fundit ku do të prehet në tufin Ismail Kadare. Megjithatë, është paracaktuar, meqense kemi edhe dy ditët e zis, është paracaktuar që në orën 13 të gjitha aktivitetet publike të pezullohen të mbahet edhe një minutë heshtje. Ndërkohë, ashtu siç e pam pak më parë, ishte Elena Kadare ajo që mbërriti bashkë me kryetarin e bashkisë Rion Veliaj. Megjithatë, do të kemi prezencën e kryeministrit Edi Rama bashkë me bashkëshortën e tij, kreu të shtetit Bajram Begaj, po ashtu kryeparlamentaren Lindita Nikolla, do të jenë të pranishëm edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti bashkë me presidentën Vjosa Osmani. Nuk do të mungojnë studiues, kritik, shkrimtar, autor dhe shumë personalitete të tjera nga fusha të ndryshme që e kanë vlerësuar kontributin e Ismail Kadarez, dhe sigurisht do t'i shohim përgjatë gjithë këti momenti që është vendosur në ekspozicion, për t'i thënë lamtëmirje në fundit Ismail Kadarez, do t'jenë këtu për të bërnderimet e fundit dhe për t'i thënë lamtëmirën. Edhe ne do t'jemi këtu sigurisht për t'i parë, për t'i pyetur dhe për të ndarë të gjitha emocionet e këti momenti, i cili pa dyshim që është vështirë për t'i thënë lamtëmirën një gjiniu të tillë siç ishte për ne Ismail Kadarez, që lartësoi gjuhën shqipe, por dhe letërsinë shqipe në arenën ndërkombëtare. E vërtet, Anisa, unë të falenderoj për momentin, natyrisht do të kemi her pas here komunikimet drejt për drejtë.